Po në rast se burri nuk të jep pasordin në telefonin, si do veproja? Dale. Do e leje? Vetëm pse nuk të jep pasordin? Po. Shumë direkt, për fjalë goje do ta leja. Se është më e rëndësishme pasporti se sa ajo që do ketë në krajë gjithjetën. A ka nevojë për privatësi për shembull? Po, me kë, unë nuk jam shoqë aty. Po do ta leja sepse nuk mund të ruaj privatësinë nga mua. Është budallik që më thoi mua ai që shikoj se un kam privatësinë, ti më thua se duhet shikosh telefonin.